Kush me lujt. Shpeshe 1 me 1 jem. Ja. Mirë se ardhët, mirë se ardhët, njerëz, me një video të re, me një lojë të re, këto me një lojë të re. Kjo lojë ka të bëjë me, dhe me thënë, menaxher një ekipit, ku e kom kriju vet, e kom thënë emrin ekipit Driver G. Dhe me thënë, edhe këtu këna me lutë tash kundër një ekipit ku po thërë kam Madrid Sol. Tash të shkojna me lojën, fillojmë. Edhe kështu, nëse po ju pëlqen ajo, nëse ju pëlqen, e dini çka doni me bo shumë lojka, që me vazhdu edhe lojën tjetër me këtë lojë. Ose nëse doni me një lojë tjetër, veç më kallzoni për lojën me lu. Dhe më thonë, këtu nalta minutat, ky ekipi është kundërshtar, në nuk kam bardhëzi. 1-0 të hup. Këtu nuk e di se çfarë do më thonë që kjo, veç tash e kështu, të kena një replay. Këtu është, dhe më thonë, portieri jënë. Tash të team play e kështu më shkau, dhe më thonë, taktikat e lojës janë këtu. Move the ball to attack and give them something to work with. I thëmë, për shembull, që me lut ma shumë kam sulmi. I thëmë, për shembull, me thonë, me tregu qysh me lujt. Shpeshe 1 me 1 jem, e barazum, edhe kjo ka shqiptarë e gjeki. Edhe për shembull, edhe një shqiptar e pas ka ba assist, Patushi ka ka. Ka lojtar edhe shqiptar. Edhe shkojnë, hajde me golin tjetër. Gol. 2-1, shumë lehtë, ja ban 2-1. Shumë lojë mirë, po pëlqen. Dhe më që po për minutat 90 e krym që loj. Shkojnë edhe me lojën tjetër, me lojën e radhës. Tash e shohim se kena fitu diçka, na i shpërblim diçka. Qa po na thet loja me bo. Edhe shpeshen e fitonëm kupën. Qualifiers one. E fitonëm kupën, dhe më thonë, një kupe, një ligë e fitonëm. Shpeshen këto Jose Mourinho. Congratulations by finishing a call you made to the league. Ose kom hi në rregull, po do më mos mi në league, në fakt. Jam të lexu që tash po that me team. Tash të kena hi me një ligë tjetër. Dhe me thanë, tash të di gjithë ata shka janë kualifiku me një ligë ma shumë ose ma të nalë. Edhe tash të këto in the first league you will complete against other the top eight. Okay. Qysh me sa po e shoh, njëra kena me një këtë ligë, tani ke pas me nis në 10 ditë e ardhshme, edhe pas me përfundu te liga mas nalti. Tash match preview e kështu më shumë 10. Oponenti i bjen kundërshtarët, kush janë, tek janë, çka janë, formacioni, star player i bjen lojtarët më të fort, ku i ka. Përgatitjet, ti trajnoj lojtarët, ti shkoj ti baj trajnime. Këto i mësoj trika, shumë kontar atak, shumë shpejt, e më thonë. Pikën dhe middle, me shti lojtarin mes, pasime, pse që kanë edhe mental, warm up, scratch. Me marrë që ta unë mas ja pak ma round, besoj se me ne pos efekt ma shumë. Select players, pairing your drills with the right players can add a bonus to team play form. Need 4 players, the random type from your time. Okay, select zone. Mark string zone. Edhe ama. Confirm që po më tha Jose Mourinho në ngoj se është trajneri i fortë, tash. Që dini kejt, edhe është bo i trajneri i Real Madridit, kështu që shpresojmë për nëj Champions League nëse diçka. Me pa një repeat, ta bajtë. Edhe një repeat e bo. Dhe tani janë nga emrin ekipit. Pa thot, this is a great opportunity to improve the quality of your training session. Select one. Pa thot me zgjedh njënën prej këtyre triga, o jo, long run. Në rregull. Tash të shohim se çka kanë bajnë këto trija, shuttles, kur e kena lejnë tjetër, këto ligë, cilën vend jena, jena të dhjetit, në kupë, kupën, dhe me thonë, kjo është koka kupa, edhe ajo koka liga, kështu që shkoj me një me luj, a fillojna lujnë, veç ku ke edhe një herë, që të naltë, shkojna, që këna me bo, me bo claim një herë që të dyja. Kështu që, çka tjetër s'kena me bo, me që preview të bëj, Rest, bë, që kejt kena me kry, dhe ti që ti kejt, e që edhe një sa të një, të shë kemi të me ndru që të për hajt. Tash të bina njerë X që të këshiri akoma sa të një sa shumë në të një shpeshe në lëmë level 3, ok. Që kjo e një manë brojtjes. Shumë ka kanë çka të vynë, veç qëta për mbrojtje pe ka marrë. Për arsye se që ka thonë edhe trajneri ma Carlo Ancelotti që mbrojtja ta fiton ligën ose kampionatin, sulmi ta fiton lojën, kështu që pe rritëm na dhe me thonë mbrojtjen. Kështu që të provojna me fillu lojën. Besoj se këtë e kena kry kejtë që në këtë që s'më na ban. A mujna. Që ishte? Në rregull, që ke trajnimet, pse nuk na kanë. Ok, tash i zgjedhëm trajnimet edhe një herë se çfarë në bo, pass, go on shot, pass counter attack, defense, press the play, ose your head. A, që kem dy ashtu dy kështë bila. Edhe pse në ashtu jemi, do me thonë, këtë jo, po pim position playing in the middle, qëta, long run, qëta, okej, jo, ka me më qitë, team play, s'ka, physical, mental, nuk e di pse nuk është të po veç, okej, një herë filloj qështu, edhe team play, qa ka qëtu, të bëj quick training, hard, start training, kështu të bëj. Besoj se tash u kry edhe besoj se tash me na me lëshu lojën. Ja bëj një repeat training, start training session. Po do të shumë, shumë me ushtru. Pas counter attack, very hard. Ah, nuk pajtë me shlu këta. Repeat trending t'ja bëj. Qa me më kështu si. Si që kena o jek, këna met. Stop the attack, ok, qëta për marrë më shumë kam mbrojtja. 8% mbrojtje. Kështu që qëta i njëra ne, se tani do të më jek vetë, këtë se. Nuk e di ku me hi për më jek. Okej, nejse vazhdojna këqyrim lojën a më lëshu. Messi, Vitinha dhe Declan Rice. Të kësha dhe ishte me thonë me qato. Ok njerëz, jam këto prej editimit dhe deshta me ju thonë që pe lëmë që ka video mos got ma shumë se nuk ka pas diçka dhe me thonë wow që me njëzu veç trajnime ka pas dhe sa i kry edhe apet nuk mujt me inë me dytë lojën e ligës. Kështu që e lash për videon tjetër me i rregullu krejt këto probleme edhe me bo gati për me i loj, me fillu ligën edhe besoj se e kena me fitu edhe ligën edhe kupën e dhe me thonë nuk i di saktë cilin vend veç është diçka dream kjo loj edhe nëse ju ka pëlqy kjo loj mos harroni me bo like, me komentu, me vazhdo këtë loj. Besoj se kena me dalë me fitu ligën, kështu që ju përshëndes krejtve dhe videon tjetër. Shihemi, bye bye.